Deklarata e kryeministrit Rama për rritjen e bonusit për shpërblimin e lindjes së bebeve që nga 1 janar i vitit 2019 duket se do të rizgjojë edhe një herë dëshirën e shqiptarëve për të pasur një familje të madhe. Vetë qytetarët për mikrofonin e Star Plus shprehen se ky vendim është mjaft i mirë për të gjithë shqiptarët, duke marrë parasysh kushtet dhe ekonominë e vendit. Disa prej tyre e shohin këtë vendim si stimulim të numrit të lindjeve. Të ardhurat, më shumë. Më shumë. Është shumë bukur. Bravo shteti që ka marrë këto vendime, se ka nevojë njeriu për këtë, mi fjalë, ka nevojë. Po patjetër që do bëhet, është një vendim shumë i mirë që është marrë nga shteti. Në Greqi janë komplet ato që na detyrohet shteti që të na japin për fëmijët. Edhe më pëlqevi, domethënë, kur e dëgjova edhe që edhe në Shqipëri po është marrë një vendim i tillë. Se të bojnë fëmit mi fjalë se kanë frikë nga jetesa, nga lekët që jepen nga shteti. Dhe kura shumë marrën vendimet më të shpejta, mi fjalë që të bojnë fëmit, sa më shumë fëmi. Shumë i mirë, por më vjen keq që nuk përfitoj për shumë pak kohë një tjerë që më bë. Shtys. Se duhet me kenë vlera leku të shtys për me bë fëmi, a zhëja ma bukur në botë me bë fëmi, kështu që sa në manja tjetë kjo, një tipu prepë se prepë. Mund tjetë, një manë, edhe ideja që përfitim, përfitu sa jena. Qa me interesanin, unë i kam bërë pash problem, mirë bërë. Ulja numrit të lindjeve në rang vendi dhe plake e popullsis, duket se ka shtyrë kryeministrin Rama të marrë vendimin për të rritur disa fish shpërblimin e bebeve, që do të lindin që nga 1 janar i vitit 2019 në vijim, shuma shpërblimi do të vijojë nga 40.000 lek të reja deri në 120.000 lek. Prej disa vitesh, është vënë re një tkurrje numrit të lindjeve, plake e popullsisë dhe mbi të gjitha është rritur numri të rinjve që preferojnë të braktisin vendin e tyre për një jetë më të mirë në vendet e BE-së.